Nga një vlerësim që Ministria e Drejtësisë e ka bërë rreth profesionit të avokatisë gjatë periudhës 2020-2022, në kusht të këtij viti, ka nisur procedurat për ndryshimin e ligjit. Zëvendës Ministri Vigan Qorolli thotë se në bazë të këtij vlerësimi është rekomanduar që të ketë ndryshime të domosdoshme, sa i përket disa çështjeve sikurse rregullimi i kompetencave të odës së avokatëve e kushtet për ushtrimin e profesionit. Të bëhet rregullimi ligjor i organeve të odës dhe kompetencave të tyre, pastaj përcaktimi obligimit ligjor në nxjerrje në afat, publikimin dhe konsultimit publike të akteve në ligjore. Në takimin e parë rreth ndryshimeve, Qorolli thotë se nuk mori pjesë askush nga UDA. Megjithatë, sipas tij, me ligjin e ri synohet të rregullohet edhe çështja e angazhimit të avokatëve në bazë të përvojës. Avokat fillestar, domethënë në ditët dhe në muajt e parë të detyrës së parë, UDA avokatëve i ka dërguar në raste ku trajtohet që quhen krime të rënda. Por për mungesën e përfaqësuesve të UDA-s, kryetari Besnik Berisha ka një shpjegim, teksa thotë se shpreson që MD-ja nuk ka për qëllim të ushtrojë ndikimin në këtë institucion. Avokati Berisha thekson se për çdo gjë që nuk do të dakordohen, do të ketë kundërshtim deri në gjykatën kushtetuese. UDA ka pranuar ftesën në 2 ditë dhe domethënë para mbajtjes së takimit dhe në fund të orarit madje. Çështja e tillë me rëndësi etike për UDA-n avokatëve dhe për avokatët në veçanti, nuk mund të kalohet me 2 ditë para përgatitje, angazhim agjende, e përshtatje agjende dhe në çdo pikë e presje ku nuk do të ketë dakordim, do të ketë bllokim, e sabotim e do të ketë kundërshtim deri në gjykatën kushtetuese. Sipas tij nuk mund të bëhet angazhimi i avokatëve sipas detyrës zyrtare në bazë të përvojës. Sarojmë që avokatia është kategori kushtetuese, është profesion i lirë dhe i pavarur. Nuk mund të ketë kriteret diskriminuese për avokat të rinë dhe të vjetër, siç mund të besohet e synohet. Ka pas një tentativ nga UDA avokatëve me një regulore cila është fuqizuar nga gjykata si regulore kundër kushtetuese, perspektivisht regulore diskriminuese. Ka pas dhe një vendim zjeru nga qeveria së kohë që e ka pezullu jetësimin e saj deri sa të vendos gjykata. Ligji për avokatin fillimisht është miratuar në vitin 2009 për të pasuar disa ndryshime në vitin 2013.